Bye bye, Mevlani dhe flokët e artë, Ledjana ndryshon lukun dhe duket wow. Aristela dhe Mevlani pushtuan mediat roz disa ditë më parë pasi u shfaqën në një foto bashkë në shtrat, ku ish konkurentin mbështeste kokën në prerin e saj. Kaq mjaftoi që të gjithë ta aludonin për një lidhje mes dyshes. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas fotos, Ledjana publikoi një video në Insta Story ku këndonte disa vargje të këngës, Cali të Rina Balaj. Edhe si për të larguar të gjithë mendjen nga këto lajme, ish konkurrentja ka marrë një vendim të papritur. Pasi eksperimentoi që në program me lukun e saj, Ledjana është rikthyer në origjinë tek flokët brune. Ajo ka publikuar disa story në Instagram pas ndryshimit ku një prej tyre shkruan: "I adhuroj tani flokët pas 499 eksperimentesh me to." Thank you.